Kush është erë? Curri me fener, ditë e madhe, ditë e zotit, po ditë e dielle, ditë e pushimit, në mes e Kosovë, në mes e diasporë. Sorry, me ajvar në dorë. Që ajvar 5 euro dhe kapak, që bëjt ajvar që. Që për zotin. Po me të me të bollicë, së që që. A ba ba ba. Buk nxehtë pa gaçe, djath, pa gaçe kush me qit? Ajo që ka qitë pa gaçe në dek, në unë, arë me të lija, gjithë ka me du të arta. E bëjke pa gaçe nxehtë, e shpëjke tak tak tak. E të mleke me farsabes, me hoke hoke. Farsabes e hoke hoke, të kuqe. A, e ja noni vike. Buk pa gaçe, djath, rrush, që më veç për 5 euro bosh për nër. Me sa kujt do nënën, se nëna ka shku. A era vetë lija shkoj. Unë e kam gjallë alo po. Çira ka dek. Çu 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 çu. Çe, ah, nëna po kanë gjallë. Unë kam nënën pa shku në Gjermani, po punu nëna. Shumë la ku para nëna. 5 euro bosh për nër i hajvarit, ja hajgar curr po bën reklamën e mallit. 5 euro kapak i falës. Me kill hajvar kanë hëngër 5 kosaq. Ja kanë një bukën, gjysë buke, djath, rrush dhe kry. Ka thjalli. 13 euro, 5 kila dhe kofën falë. Domatja, 5 euro dhe kofa falë. 5 kila dhe 10 10 euro 5 kila. Fasul. Fasul pa mish. Fasul pa mish vetëm për 2 gjysë. Maj fasulin. O zoti e fal. Sa metra bidon? 4 metra fasul. 3 herë në ditë ka lu. Pa mish. Të qer pare. Ah, aja fasuli të gjumë. Bananos, ja, jaranos, Osman Fezo qërë, era. Ma, çfarë banana, era. O i Fezës. Osman Feza, ma i Feza. Era e strefi, u përsim, u lidhëm. Kasajse, qërë. Qërë, qërë, kasajse. Vetëm një erë bosh për nërë i kasajse, ose trongit. Me ferra, ferra, qërë. Kasajse, o njero, o curros, o papaganos, o jaranos, që për përmanda i. A, ba, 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 ba. Noto në cënd, dhe plastika, falas. Jesim, rrush, rrush i gërdeshë, gërdeshës, nitos, jaranës, papaganos, o fush Kosovës, o Marecës, nitjo është i Marecit, gërbesh, po o personali, qëre, që me qëfar rrushi, një, dy euro kila rrush gërbeshve, i kush janë pasqyre tjerë, që mulla, mulla që në prame, mulla të thefta, mulla të bardha, qëre, lulakne, 50 lulakne, speca, 4 kila, një gjysë, po është për natë, dhe më e gjenë, falas. 6 kila, një gjysë. Që është për speca. Për në dasë, për në banket. Ne tu vend bakshish ti tha speca për dasë. Një gjysë, një gjysë. Investim i lirë. Lahna kollor, lahna të radosës, i lijes, 29 cent dhe speca pa djeks dhe spanak. Spanakën, po, po, pitën kush e po. E që ka bo është ku me katë vetë. Nëna bëjke, me të lija. Po, nëna bëjke, që. Qërë, spanak pa hile, që ka bo nëna Naile. Spanak pa hile, që ka bo nëna Naile. A, nëna Naile, shkaj nëna Naile. Tubullës bëja, lume që e ka. Qërë, lahna. Lahna tubullës, bëja. Kosharës, kosharës. Që pa gjona, speca, mulla të kuqe, mulla të përbardhës, si të kuqe, si farë mulle. Mulla të gërveshës, mulla biondina, rrush, rrush bardh, granata dorës, ose shega, dora shëneprene, mandarina, kaki ose hurme, kivi me lesh, kumbulla për shtatzone, edhe për qika si në shpit babës. Ato që janë me pa martua la. Hanë kumbulla e del fati. Avokado, dreza, që dreza, metra, metra, dreza. Çfarë dreza? Metra është motra drezës. Dreza, o zhutës, zhutës, o barilevës, o jaranës. Zhuti është llapion, mes fushor, ta bën pazarin 4 orë. Po, duke edhe parë në dorë. Zhut curri me zemër. Qëre, ananas? Bërnia, vetëm për dy gjys. Bërnia me mish dhe pa mish, dy gjys. Ka, bërnia të pesë edhe bërnia gjakues. Tolla i hajnë gjakues, trasha i hajnë pesë. Sallata mallata me këmbë të gjata, është e bukur si Ilvan e gjata. 5 euro, 14 copa, edhe paketa falas. Ku tjetër pa tjetër, vetëm të bosti vjetër. Fetaj, Rajs Biro, që keni kredi, do të merrni sallat për sëri. Po sa ka orë, sallata në dorë. Po, nuk jam bëhor, se të riparë në dorë. O brokos, o gërveshës, o jaranës. 5 euro 10 kila. Mresha, fal. Mreshën meni të xheni ku mos harroni. Dita e madhe, ditë e zotit, po dita e dajës. Daja govdysh, katërdysh, po pacifik. Daja I love you curri. Diaspora curri me zemër, me një hajvar të shi edhe rrush për mëngjes, mënyra e gërbeqarëve tash sot. A që sot gërbeqarë punë të mbar, me franga pa franga, me dollar pa dollar. Qys, hey man, what's up man, no funny, no money. Let's go. Move it.